Misafir të nderuar, kemi kalu edhe në një moment tjetër. A thua se çfarë po ndodh në familjen e zotrisë Saliut edhe zonjës Sofie? Kam e bon, qështë e ka jeta. A, jemi gati? E, po vazhdoj, mirë fandit. Shikus të ndëruar, mirë mbrëma, dhe jemi këtu në një familje, në një fshat, një nga fshatrat në Kosovë, jo në Komoran, asë në Lubjë, si që jemi gjithmonë, por jemi në një fshat dhe një familje që ka ndodhur një rast që është për herë të parë ndodhë në popullin shqiptar. Se çka ka ndodhë? Për çka bëhet fjalë, të pyesmi ata dhe të shkojmë te ta. Përshëndetje. Përshëndetje. O, Sofi, falë, bre. Përshëndetje, e një mirë, alja, si shenë, qamë, bani. Mirë, falëndet, mirë. Ka për shkoni, ka një ndisur me shkoni? Në honë. Honë. Me qka po shkoni në honë? Me autobus të pejes. Ufja la kathirë. Kush është ufja? Ufat, ufat, ufat. Ufat? Po, ufat. Ju i kini pa ufat? Që i kina pa? Si kina pa, pa? Ja i kina pa, për na uli në ullë me ta. Kina nejt me ta. Krysh kom? Kam krysh, që i qura. Për dhe pa ta kom të kishin krysh. Po, qashtu. Vëq pak, vëq pak. Jullu, në refeni pak më gjansisht, që ka ndodhë, kush ka qenë, qysh ufët e jos? Qere, për t'kallë të dhe, në mas pojë në konë, qysh i në konë në shpinë, në dojë, veç pak edhe pa morë marashit, veç i në dojë. Ej, e ka nej. Edhe qëtu për të mishti hunti, e? Kja punë për borra. Ma herës ta mojt e ta shilatë. Qërë, mamon, mamon. Fëll. Kja punë për borra, u bonë e ti me full me gazetarë, me portale. Edhe ma ka morë menja se ka me ndodhë që kja. Ja ty besta ka morë heq. Ua, më shile guen bre? Nal, nal, nal u pak. Ma ka morë menja se ka me ndodhë që kja se kja gjithë mund pritoj ke me shku me qumë. Ja ty me pritoj isha heq, për vetëm thejsh e ti. Ja se ti, për vetëm se ti be... Ej! Për tëtë njeri nalu, apo han ti, apo ho une. Aj, të hafë se lashtu s'ke hongër me gjithë kërë. Ja, kom qarë pak. Se kështë të kazu, kja gjithë mërë... Ba, mërë, veç i nga dojë... Shile bregojen! Okej, mshile, mshile. Shile! Sherap! Sherap, sherap. Kja gjithë mërë pritoj ke më qumi mjeldja. Si më pritu e s'kam, se s'më i tala që të. Se s'kom pritu e... O, që s'ma që zotin i bëksi me tim shumë. Nali për najherë? Po, nala. Kja gjithë mërë pritoj ke më qumi mjeldja. Pa, pëse kom pritu e ty? E, le ma mu, pa, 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 Me grut huj, gjithmonë ka prejtu kja me qumi mje ljeft. Qa dit e nga nga drejë që t'ju kin shtik, du me shkumi mje ljeft, se i ratë tjeri tukes. I nga donë nga bërë, s'kum dit gjak nga po një dri. Edhe, rrive shtak, veç që këm, falve shtak, veç që këm vjetë sa lisash, a lindi dili, a prarej hona. E, i thash, i kësë fi se t'u kajt një ona. Dheve qak? Shile gojnë këtë të dhjerë, nalu? Mshila. Shile, mshila. E, tash u bo ora. Shile gojnë? Shile se këm tekstin në thamë. Qashtë, fuja. Unë gëmë. Hajde. Kina ditë, pra se me hitë ljopa, vike një saqë. Ah, atje kuftë. Saqë atje kuftë. Drita të rrës e rrës. Pshhh. Njëherë të kësi bicikëllu. Torma poshtë, torma poshtë, dhe kresi këllit me dhe dru. Rolla Grosha. Jo, ma garë. Për shkallë të qëllët. A, shkallë të qëllët.
Një qelë shkollë, një dritë. Jo shumë dritë, për pak si dritë. Si dritë. Asë për dritë, asë kaj dritë, për si dritë. Si të mje glas dhe qyrë. Në shkru dollë, një femë në trupin e fort me vesh për pjetë. Seksi. Mirë, e, ku e ditë ti që është femën ajo? Në pëstan, të hangë drejtë që gazetarë. Pëstan, pëstan. Me vele shko. E, i zhenë ardhë, të kë, u afruë. Po? A di për të mirë? Qa? Shumë njështë mirë. Ja bre. Po? Mirë, a nuk u friksu t'ju ata? Që që? Nuk u friksu t'ju na nuk u... Më friksu si na friksu. A më tut i na dhin t'esha. Mirë, a din, a që shu silë që në ata, mos është integrë, kështu, mos është integrë. Ja. Po, ufën, a hojshë e kisha emrin. Po, hojshë, ufja. Ufe bytyqi. Që ishbe hojshë, ufe bytyqi, shka. Po, dhe, po, bytyqi, bjamë në ciklis. A për këptën, hojshë bytyqi. T'lupë që t'eshen ata. Po, t'lupë që t'pështën, po. T'pështën, po. A, na kalëzën, që na mund mërëk si kadolifja, së ti që shie, a je mije që shën të shpia krejt, e dhe jeshi stofa që redhë dhërat për t'a dhërat. Edhe shqipën ke. Dy herë se su guzemi dhonë, si që shë si t'jap dy herë fryterajene. O, shqipën që në ato të unisuar, në trojtën e shquar. Po, uf, ufja. Edhe, që me ka se to, shka, qa kesh këtu, në Kosovë kesh edhe atje, bili kesh asu gjok të fejes. Pa? Shihe. Kuku. U këna mor, i këna shti me hinë mrena. A, ti? Pra, për mrena, u lënë në kom. Që shben kom e peprej kryt? Pa, ta komën e keshë në krye. Aha. Je nun, osë kemi ditë samë, shkër ka baje ufja. E qka tha këta ju, qka? Tha, aj pas ki hirë të në tene ta. Aha. A ju të në tene, ta. Të në tenet, thash më si më jek në jek, për i shkon ufja, njëri mirë, ka dhe për një mërë të shushi ka dek, e koja, e koju, në koja, e koju, në koja, e koju, në koja, në koja, në koja, në koja, në koja, në koja, e vjet atë ufin, thash, o, uf, gashi, se gashi shkon, e vjet atë ufin, thash, o, uf, ka sobre, dit pimonit të pomet atje, thash, pomet i kina mojt ka 7 vjetë, Për tash e kina bo ka 3 vjetë se s'po ko kush me netën e për të pojnë, ma gjinja kretë në për puna për shkujnë. Në ka të. E mirë, mirë, a ju të regun për gjendjen atje që shesha kish për shamu? Oh. Puna. Oh. Oh. Ke ufja osha, për po ne kem fabrikë më mëllodës. Aha. Për. Aha. Aha. Për. E ky ufi ish rektor atje. Aha. Aha. Rektor. Rektor shumë mirë. E na tha ufja njëve. Qa ju tha? Hajdi se fi, tha se, atje tha, asë nuk ka hajni. Koko. Asë nuk ka korrupsion. Kur kush kërkonit se dëndë interes, ka ndunë, se një kaldin kishti që i ka bjendin, ma kaldin njoni që ka martu e që tash, ka në qeshin e sojna. O që shu dëjshin, o zëtë pëtë mirë, e tha, pa viza, sa ti s'kisht nevoj viza në ja, nëmë. Ja, s'kisht nevoj pa viza. Hajde, tha, se dhe ju ishti në pun, tha, e kalojna fërt mirë, fërt a mirë. A, s'ka ka tje su kukë të Më që farsin kësës, farsin kësës! Tha ju ju këki... E, tha këki, bile bashkë që të boni... E! Unë kështë, tha shagërdit është tja, tha je dhe shkona... E! A të që këka si kësës... E! Na falni, po në sali hi përshkona dhe 2023 në sëthemi... Se për në morin... Ma sa ma keq për juve në dorë, ku në kini me mjetë. No, të në mirë... Shala sot ja banojnë! Dhe shpak, e, a ka mundësi me ardhën me juve, bre? Ja, kishë morë, për nuk e ki facën për atje, se ti e ka gjani farranti. Ti e për këtu, ti e për këtu. Farranti e për hajtë. Dhe shpak, po kërone, ne e që facën, ti e për këtu.